Përshëndetje edhe njëherë, miq të nderuar. Ju falenderoj që keni gjetur kohë për ta shikuar këtë video. Një gjë që më duket shumë interesante me miq tanë musliman është fakti se në një anë ata vazhdimisht na thonë se Bibla që ne si krishterë kemi është një libër i korruptuar, është një libër i ndryshuar dhe nuk mund të besojmë gjërave që na thuhen në Bibël. Dhe në anën tjetër të njëjtët musliman mundohen që të përdorin të njëjtën Bibël për të na thënë neve se Muhamedi gjendet aty dhe profeti Muhamet është i profetizuar në Bibël, ardhja e tij është e profetizuar në Bibël. Por fakti është që Bibla në fakt nuk thot asgjë për ardhen e profetit Muhamet, nuk ka asgjë në lidhje me këtë në Bibël. Por muslimanët mundohen me gjithçka që të gjejnë diçka në Bibël lidhëm më Muhamedin, dhe si rezultat, ata i keqpërdorin gabimisht i keqpërdorin disa vargje dhe munduën të në thonë se ja ku është Muhamedi, apo ardhja ti e përmendur në Bibël. Ne kemi bërë një video më heret lidhur me këtë qështje, ku kemi folur për Gjonin kapitulli 14. Muslimanët thonë se aty kemi një profesi për Muhamedin, kur Gjoni thotë se ngushëlluesi do të vijë, muslimanët e përdorin atë për të thënë se ngushëlluesi është Muhamedi. Edhe ju mund ta shikoni atë video, titulli i asaj video është se a është parakliti apo ngushëlluesi tek Gjoni 14 një profesi për Muhamedin. Mund ta shikoni dhe ta shihni vetë se si ai varg që shpërdoren nga muslimanët dhe në fakt nuk ka të bëjë asgjë me ardhën e Muhamedit. Sot do të bëjmë diçka të ngjashme, do të flasim për një varg tjetër biblik që muslimanët e keqpërdorin, edhe do të shohim se si edhe ky varg nuk ka të bëjë asgjë me Muhamedin. Vargu në fjalë është tek libri i Kënga Këngëve apo Këngët e Solomonit, kapitulli 5, vargu 16. Pra Këngët e Solomonit, kapitulli 5, vargu 16. Edhe ky varg na thot këto fjalë: goja e ti është vetë mbëlsia, po a i është tërheqës në gjdo pikpamje. Ky është i dashur im, ky është miku im, o bia të Jeruzalemit. Ky pra është vargu që përdorit nga muslimanit për thënë se këtu kemi një profesi për ardhën e Muhamedit. Mi po, se që shef një lezim i drejt për drejt, një lezim i thjesht i këti vargu nuk të je për shtypjen as pak se është duke folur për Muhamedin, por arsye pse muslimanët mendojnë e përdorin këtë varg është sepse në këtë varg kur përmendet fjala tërheqës, ku thotë që ai është tërheqës në çdo pikpamje, fjala origjinale, do të thotë fjala hebraike për tërheqës është fjala Muhammad. Dhe kjo tingëllon pak si Muhammed, edhe për këtë arsye muslimanët e përdorin këtë varg. Mi po letë shofim disa arsye sepse ky varg nuk ka të bëj asgjë me Muhamedin apo ardhën e tij. Së pari në këtë pasazh, nëse e lexojmë si të tërë, nuk kemi asgjë, nuk bëhet fjalë as pak për ardhën e një profeti. Fjala profet nuk gjendet askund në këtë pasazh. Në tërë këtë kapitull, në fakt, që mund të lexoni edhe vetë, nuk ka asnjë referencë lidhur me ndonjë profet, lidhur me ardhjen e ndonjë profeti apo diçka të tillë. Kështu që një lexim i drejt për drejt, duke marrë parasysh kontekstin, nuk të shtyn as pak që të mendosh se ky pasazh ka të bëjë diçka me Muhamedin. Vetëm se fjala hebreje për tërheqës është Muhammad, kjo nuk do të thotë se sa herë që shohim këtë fjalë aty gjendet diçka për Muhamedin. Edhe do të flasim për këtë më vonë. Së dyti, ky pasazh, nëse e shiqoj me kujdes, është duke folur për nusën dhe dashurinë që ajo ka për dhëndrin. Kjo bëhet shumë e qartë nëse i lexojmë vargjet paraprake. Në fakt, le të lexojmë vargjet 10 deri në 16. Kjo është libri Kënga e Këngëve apo Këngët e Solomonit, kapitulli 5, kështu që le të lexojmë vargjet 10 deri 16. Ja çka thotë: "Do të dashuri im është i bardhë dhe i kuq, ai i dallon ndër 10.000 veta.
Koka e ti është arë i kulluar, kaqurelet e flokëve të ti janë rica-rica të zeza korb, syt e ti janë si ata të plumbit pranë rëkve të ujit, të lara me qumsht, të ngalmura si një gori qmuar në një unaz. Facet e ti janë si një lehe balsami, si lehe barash aromatike, buzët e ti janë zambak që nxjerrin mirë të lëngët, duart e ti janë unaza ari të stërlisura me gurë të qmuar, barku e ti është i fildesht që shëndrit imbuluar me safire, këmbët e ti janë kolona mermeri të mbështetura në themele ari të kulluar, pamja e ti është si Libani madhështor si kedrat. Madhështore si kedrat, goja e ti është vetë e mbëlsia, po a i është tërheqës në gjithë anë. Ky është i dashur im, ky është miku im, o bia të Jeruzalemit. Pra, e shifni që nëse e lexojmë këtër këtë pasazh, mendoni se ka të bëjë diçka me profetin Muhamed, as pak, është në fakt pak qesharake që të dalësh në një përfundim të tillë. Veç shikoni se çka thot për shembull, nëse ky pasazh është për Muhamedin, atëherë mund t'i bëjmë disa pyetje. A ishte Muhamedi i bardhë dhe i kuq, siç na thot vargu 10, i dashuri im është i bardhë dhe i kuq. Ai dallon ndër 10.000 veta. A kishte Muhamedi kaqurela në flokët e tij, ashtu siç na thot vargu 19. A ishin facet e Muhamedit si një lehe balsami, buzët e tij si zambak, vargu 13. Nuk ka të bëj asgjë, nuk ka asgjë në lidhje me Muhamedin në këtë pasazh. Dhe vetë muslimanët nuk do ta pranonin, nuk do t'i pranonin këtë gjëra lidhur me Muhamedin. Së treti, arsyeja e tretë, nëse i shiqojmë disa vende tjera apo disa vargje tjera ku kjo fjallë Muhamed përdoret, vetë muslimanët do të thonë se kjo nuk mund tjetë as pak për Muhamedin. Nëse marrëm këtë fjallë për fjallën hebraike Muhamed, që është përkthyer si tërheqës në Shqipë, dhe e shiqojmë se në cilat ku është përdorë në vende tjera në Bibla dhe të lexojmë ato vargje, do të shihni se edhe vetë muslimanët do të thonë se jo, kjo nuk mund të jetë për Muhamedin. Edhe dua të bëj këtë, dua të përmendi disa vargje këtu ku kjo fjalë përdoret. Për shembull, tek 2 e kronikave në dhjetën e vjetër, tek 2 e kronikave, kapitulli 36, vargje 18 dhe 19. Dëgjoni me vëmendje çka thotë. Thotë Nebukadnezari, që ishte një mbret, Nebukadnezari solli në Babiloni të gjitha sendet e shtëpisë së Perëndisë, të mëdha ose të vogla, thesaret e shtëpisë të Zotit dhe thesaret e mbretit dhe të parisë së tij. Pastaj i vun zjarrin shtëpisë së Perëndisë, rrëzuan muret e Jeruzalemit, u vun flakën të gjitha pallateve të tij dhe shkatruan të gjitha sendet me vlerë. Tash fjala hebraike që këtu është përkthyer sendet me vlerë është fjala Muhamed. E njëjta, saktësisht e njëjta fjalë që përdoret tek këngët e këngëve, kapitulli 5, vargu 16. Mirë po, a është edhe këtu? A është edhe ky varg për Muhamedin? Nëse po, atëherë ky varg thotë se mbreti Nebukadnezar e shkatërroi Muhamedin. E besojnë muslimanët këtë? Normal që ju. Tek Isaia, kapitulli 64, vargu 19, thotë: I shenjti dhe i madhërishmi tempulli ynë, ku etri tanë të kremtuan, është bërë prej e zjarit dhe të gjitha gjërat tona më të dashura janë shkatruar. Edhe në këtë rast, fjala hebraike që këtu është përkthyer gjërat tona më të dashura, është fjala Muhamed, e njëjta fjalë që gjendet tek këngët e këngëve, kapitulli 5, vargu 16. Tasha është edhe ky varg për Muhamedin? Nëse po, atër ky varg thotë se Muhamedi është shkatëruar. Gjërat tona më të dashura, Muhamed, janë shkatëruar. Mi po e besojnë muslimanët këtë, normal që ju. Tek libri i vajtimeve, kapitulli 1, vargu 10, e lexojmë
kundërshtari ka shtrirë dorën mbi të gjitha thesaret e tua, sepse pa kumbët të hynë në shenturën tënde, pikërisht ata që ti i kishe urdhëruar të mos hynë në kuvendin tënë. Atë këtu kemi të njëjtën gjë, fjala hebraike që në shqip këtu është përkthyer të gjitha thesaret e tua, është fjala Muhamed. Saksisht e njëjta fjalë që përdoret te këngët e Sulemonit kapitulli 5 vargu 16. A është edhe ky varg për Muhamedin? Nëse po, atë ky varg thotë se kundërshtari e ka shkatruar Muhamedin. Por ne dim se muslimanët kurrë nuk do të pajtoheshin me një gjithë të tjilë. Së fundi, tek profeti Hosea, kapitullin 9, vargu 6, në thëtë, sepse ja, ndonë se i kanë shpëtuar shkatrimit, Egjipti do t'imbledh bashk, mufi do të vërros, gjërat e tyre të qmura, prej argjenti do t'i pushtojnë hithrat. Gjërat e tyre të qmura prej argjenti do t'i pushtojnë hithrat, dhe në qadrat e tyre do të rriten ferrat. Edhe këtu, fjala hebraike që në shqip është përkthyer gjërat e tyre të çmuara, është fjala Muhamed. Saksisht e njëjta fjalë që gjendet te Këngët e Sulemonit, kapitulli 5, vargu 16. Dhe mund ta bëjmë të njëjtën pyetje, është edhe ky varg për Muhamedin, sepse fjala Muhamed gjendet këtu. Nëse po, atëherë ky varg thotë se Muhamedin do ta pushtojnë hithrat. Hithrat. Por ne dim se muslimanët në të kurë nuk do të pajtoheshin me një gjë të tillë. Pra, me shëndëruar e shofim se që është shumë i lehtë për të kuptuar se si muslimanët e keqpërdorin këtë varg biblik. Nuk ka të bëj asgjë, këtë varg nuk ka të bëj asgjë me Muhamedin. Për ju muslimanët të ndëruar, nëse ju besojnë se kjo fjalë Muhamed të këngët e Sulemonit fletë për Muhamedin, atëherë duhet t'i pranoni edhe këtu vargje tjera ku e njëjta fjalë përdoret. Por ne dim se ju kur nuk do t'a pranoni këtu, sepse janë disa gjëra që me cilët ju nuk pajtoni, edhe pse e njëjta fjalë gjendet aty. Në banë mend, një gjë, vetëm pse një fjalë hebreje tingëllon si kur emri Muhamed, kjo nuk do të thotë se sahër që kjo fjallë gjendet në Bibël e ka fjallën për profetin të uaj. Nëse vendos me marrë këtë rrugë, atëherë ti vërtet do të futesh në shumë të lashe. Ta jap një shembul, unë e kam një vla që e ka emrin Argjend. Dhe nëse unë lexoj Bibën dhe sahër që ta shoh fjallën Argjend aty, unë nuk mund të them se ja, këtu po fletë për vlaun tim. Nëse Bibla thotë se argjendi është i çmuar dhe njerëzit bëjnë gjithçka për ta fituar atë, unë nuk mund të them se ja, Bibla po thotë se vllau im vërtet është i çmuar dhe njerëzit bëjnë gjithçka për ta fituar vllau tim apo për të kaluar kohë me të. Nuk mund ta bëjmë këtë. Prandaj ky varg vërtet s'ka të bëjë asgjë me Muhamedin. Por për fond, duhet të them se në një mënyrë tjetër, Bibla na flet për Muhamedin. Në fakt, vetë Jezusi na flet për Muhamedin. Ti lexoj disa vargje këtu, Mateu 7:15, Jezusi thotë ruhuni nga profetët e rrem, të cilët vinë te ju, duke u shtënë si dele, por për brenda janë ujqër dhe grabitqar. Mateu 24:19, Jezusi thotë dhe do të dalin shumë profet të rrem dhe do të mashtrojnë shumë njerëz. Mateu 24:14 thotë sepse do të dalin krishter të rrem dhe profet të rrem dhe do të bëjnë shenja të mëdha dhe mërkulli të tilla atë sa ti mashtrojnë, po të ishte e mundur edhe të zgjedhurit. Këto janë fjalët që disa fjalë që Muhamedi plotësisht i përmbush. Sepse Muhamedi erdhi dhe mashtroi shumë njerëz, dhe vazhdon të mashtroi njerëz me mësimet rreme duke kundërshtuar gjithçka që Perëndia kishte zbuluar përmes profetëve të tij edhe e Krishtit para se Muhamedi të vinte. Muhamedi është ai mashtruesi që u paraqet si dele
por për brenda është një ujk që mashtron dhe shkatron shpirtrat e njerëzve. Kjo është e vërteta, edhe nuk e them këtë thjesht për shkak të rrejtjes apo diçka të tillë, por se i krishter që besoj Biblën, unë jam i detyruar që të them atë se çka është e vërteta. Edhe Bibla na thot këtë. Bibla na thot se do të vinë profet rrem. Jezusi është zbulesa e fundit e Perëndisë. Edhe nuk ka më profet. Vetëm të profet që do të vinë janë profet rrem. Edhe Muhamedi është në këtë kategori. Kështu që vargu nga këngët e këngëve apo këngët e Solomonit, kapitulli 5, vargu 16, nuk mund të përdoret as pak si një dëshmi se Bibla na flet për Muhamedin. Ju sugjeroj që ti shiqoni vetë këto gjëra, mos i besoni thjesht fjalët e mia, unë thjesht jam këtu që t'ju drejtoj tek burimet, t'ju drejtoj tek vetë fjala e Perëndisë, dhe ti shiqoni vetë këto gjëra. Do të shihni se në ka të bëj asgjë ky varg me ardhjen e Muhamedit. Ju falenderoj edhe një herë shumë dhe faleminderit për kohën, edhe shpresoj që do të kaloni mirë, për juve që jeni të krishterë, gëzuar Krishtlindja, edhe urimi vitin e ri të gjithëve. Zoti ju bekoft.